Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili u takua me drejtuesit më të lartë të Partisë Popullore Europiane, thotë se ka një shqetësim të jashtëzakonshëm të Bashkimit Evropian për ngjecjen e reformës në drejtësi dhe kapjen e drejtësisë. Spari duket qartë që zëri i shqiptarëve të bashkuar me 27 janar kumbon fuqishëm edhe këtu në Bruksel, ka një shqetësim të jashtëzakonshëm të institucioneve europiane dhe të përfaqësuesve të vendeve anëtare, të cilët përfaqësohen, siç e dini ju, në asamblen politike nivelet më të larta, për ngjecjen e reformës në drejtësi dhe për kapjen e drejtësisë, e cila mishërohet nga rasti Tahiri. Gjatë takimeve që pati në Bruksel me presidentin Joseph Daul, komisionerin Hane e të tjerë, Basha rikonfirmoi se opozita mbështet plotësisht çeljen e negociatave të antarësimit mbi bazën e meritës, por theksoi se ky proces dëmtohet nga mosplotësimi kritereve kyç, siç janë lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ne e dim fare mirë që nuk është thjesht vetëm çështje fundit politik, që shumë vende anëtare dhe vetë institucionet e konsiderojnë këtë në vetvete një proces për të nxitur reformat, dhe të gjithë janë të shqetësuar që reformat jo vetëm nuk po ecin, por po shkojnë mbrapa, siç është rasti i reformës së drejtësisë, kur shpërfillet rekomandimet e ONM-s. Pse? Për të kapur KLG, për të kapur KLP-n, që nesër të kontrollohet SPAK-u. Pse? Për të njëjtat arsye që po ndryshon rregullorin e parlamentit, që asnjë politikan i inkriminuar mos shkojë para drejtësisë, por të mbrohet siç mbrohet Samir Tahiri. Basha konfirmoi qëndrimin e opozitës se zgjidhja politike e Shqipërisë është një qeveri antimafia, e çliruar nga krimi, e që do të jap vendit zgjedhje të lira e të ndershme.